të nderuar media, të nderuar qytetar. Ju uroj mirëseardhjen në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut në seancën e parë konstituive të qeverisë kalimtare të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Kështu nisi seanca e parë e qeverisë me kryeministrin e ri teknik Talat Xhaferin. Kjo praktik me video nga seanca e qeverisë nuk ka qenë shpesh e praktikuar deri më tani. Megjithatë, Xhaferi shfrytëzoi rastin që t'i drejtohet opinionit dhe të përdor gjuhën shqipe. Zakonisht seancat e qeverisë janë mbajtur në formë të mbyllur për mediat dhe opinionin dhe më pas vetëm janë publikuar konkluzat. Xhaferi deklaroi se prej që antarët e qeverisë të punojnë me përkushtim dhe me interes për qytetarët. Presi të gjithë antarët e qeverisë të investojnë gjithë diturinë dhe përvojën e vet dhe do të punojnë me përkushtim në interes të qytetarëve dhe se të gjitha sfidat para nesh do i kalojmë së bashku në mënyrë transparente dhe profesionale. Kryetari i qeverisë teknike Talat Xhaferi para përbërjes së sapo zgjedhur të qeverisë uroi zgjidhjen antarëve të qeverisë dhe u dëshiroi punë dhe bashkëpunim të suksesshëm.